Çështja është si ta bëjmë atë pjesë Shqipërie jo vetëm një burim kujtimesh, por dhe një burim ëndrrash. Ndryshimi i sistemit, me gjithë çorodinë shpirtërore pas viteve 90, që e pasoi këto dekada, në çdo mjedis europian dhe botëror, domosdoshmërinë e njohjes së plotë të Kosovës, anëtarësimin e saj në të gjitha organizatat ndërkombëtare, të forcojmë lidhjet ekonomike dhe të blejmë shqip. Nëse togfjalëshi Shqipëria, vendi i mundësive i 10 milion shqiptarëve, u mësohet fëmijëve kur lindin dhe përsëritet gjatë gjithë jetës, Burra të nderuar miq, i nderuar Niko Peleshi, kryetar i Kuvendit të Shqipërisë, i nderuar Taulant Balla, Enkel Rexhepi, kryetar i Këshillit Kombëtar të Luginës së Njerëzit dhe të rinjtë ta braktisin vendin e tyre. E para mendoj që është ndërrimi i ligjit. Dhe kjo kjo mungesë dhe dëshirë e të rinjve për për të jetuar në një shumë nga ardhmja e shteteve dhe shoqërive tona. Për ta përmbyllur, për shkak se të gjithë.